Fialtă urta păr martesën. Po të kesh një grua të bukur, do të ndash. Nëse do të marrësh një grua të shëmtuar, do të ndëshkohesh. Kur vendosni që të martoheni, pyesni fqinjët për të. Nuk do të thosha se martesa jep më shumë gëzime se pikëllime. Nëse nuk përmbahen, le të martohen. Është më mirë të martohen se sa të digjen nga dëshira. Buri i martuar jeton si qen dhe vdes si mbret. Një beqar jeton si një mbret dhe vdes si një qen. Të këshilloj të martohesh. Nëse gjeni një grua të mirë, do të jeni i lumtur. Nëse jo, do të bëhesh filozof. Martesa është përpjekje e dështuar për t'i dhënë kozgjatje një ngjarje të rastësishme. Gratë nuk duan asgjë më shumë se një burrë, por kur e kanë një, duan gjithçka. Zoti krijoi seksin. Priftërinjt krijuan martesën. Një njeri duhet të jetë gjithmonë i dashuruar. Kjo është një arsye pse ai nuk duhet të martohet. Martesa është çmimi që paguajnë burrat për seksin dhe seksi çmimin që gratë paguajnë për martesën. Dashuria është diçka ideale. Martesa diçka reale. Gatrimi idealit me realen nuk kalon kur pa u ndëshkuar. Problemi me martesën është se ne biem në dashuri me një person dhe duhet jetojmë me një personazh. A nuk është më morale bashkimi i lirë i dy të dashuruarve në dashuri se sa bashkimi ligjor i dy krijesave pa dashuri? Burrat martohen sepse janë të lodhur, gratë sepse janë kurioze. Të dy janë të mashtruar. Përpara se të martohesh, bëj vetes pyetjen e më poshtme. A mendon se mund të bësh një bisedë të mirë me këtë person në pleqëri? Çdo gjë tjetër në martesë është kalimtare. Kisha e pa aftë për të shfuqizuar dashurin, të paktën donte ta dezinfektonte atë. Ajo shpiku martesën. Nëse ke frikë nga vetmia, mos u marto. Para martesës, një vajzë duhet të bëj dashuri me një burrë për të mbajtur atë. Pas dasmës, ajo duhet të mbaj në krah për të bërë dashuri me të. Dashuria është një çështje fizikës. Martesa është një çështje kimie. Pasuria më e mirë e një burri është një grua e mirë. Në shoqërinë tonë monogame të tashme, martesa nënkupton përgjysmimin e të drejtave dhe dyfishimin e detyrimeve. Martesa është e vetmi aventurë e hapur për frikacakët.
ai që është bigam, ka një grua më shumë se ç'duhet. Monogamia është saktësisht e njëjta gjë. Kur tha se do të vdisja beqar, nuk e imagjinoja se do të jetoja për të martuar. Dhe gjithmonë bani mend se gjëja më e rëndësishme në një martesë nuk është lumturia, por stabiliteti. Grua e mirë është ajo që i shërben burrit si nën në mëngjes, e do si motër ditën dhe e ngop si një prostitut natën. Shumë martesa kanë qenë të pakënaqura sepse burri darkonte me gruan e tij dhe jo me sekretaren e tij. Njeriu martohet për mungesë dijeje, divorcohet për mungesë durimi dhe rimartohet për mungesë kujtese. Zgjidhi një grua me vesh dhe jo me sy. Martesa është si në një restorant. Sa po të shërbejnë, shikon pjatat e të tjerve. Unazat nuk e forcojnë martesën. Ajo që lidh dy njerëz me kalimin e kohës janë temat. Qindra temat vogla. Lidhjet e martesës janë aq të rënda sa duhen dy për t'i mbajtur ato. Shpesh, edhe tre. Ju duhet të zgjidhni për gruan tuaj vetëm një grua të cilën do ta zgjidhni për mik po të ishte burr. Shakaja më e madhe që Zoti ka bërë me racën njerëzore është kërkesa që një grua dhe një burr të jetojnë së bashku në martesë. Martohu me personin e duhur. Kjo do të llogaritet për 90% të lumturisë ose pakënaqësisë suaj. Një martesë e suksesshme do të thotë të biesh në dashuri shumë herë, gjithmonë me të njëjtin person. Librat dhe martesa nuk shkojnë mirë së bashku. Mendoj se të gjithë duhet të martohen të paktën një herë, për të parë se sa budalla dhe i vjetëruar është ky institucion. Në një martesë të dështuar, nuk jeni as vetëm dhe as bashkë. Mos u martoni me dikën me të cilin nuk do të ishit miq nëse nuk do të ishte për marrëdhënie seksuale. Nëse do një grua të mirë, martohu me një vajzë të mirë. Një burrë nuk është i kompletuar derisa të martohet. Pastaj, ai ka mbaruar. Naivët bëhen burrat më të mirë. Të gjithë martesat e palumtura vijnë nga bashkëshortë të zgjuar. Ata ndërrojnë gjatë takimit, por në martesë zgjohen. Bajni syt hapur për para martesës dhe gjysmë të mbyllur pas saj. Imaginata e gruas është shumë e shpejtë.
Ajo kalon më njëherë nga admirimi në dashuri, nga dashuria në martesë. Dashuria është e verbër, por martesa e rikthen shikimin. Sigurisht që veprat më të mëdha dhe përfitimet më të mëdha për shoqërinë erdhën kur burrat që ishin beqar ose pa fëmijë. Problemi me disa gra është se ato emocionojnë shumë për asgjë dhe pastaj martohen me të. Muaj i mjaltit përfundon kur ajo fillon të pyes veten se çfarë ndodhi me burrin me të cilin u martua dhe çfarë ndodhi me vajzën me të cilën nuk u martua. Shumë shpenzojnë më shumë kohë duke planifikuar ceremoninë e dasmës sesa duke planifikuar vetë dasmën. Dashuria, një sëmundje kalimtare e kuruar nga martesa. Martesa është i të fusësh dorën me sy të lidhur në një thesë me gjarpëri me shpresën për të kapur një ngjall. Sa herë që dal me një zogth, mendoj, a është ky djalë me të cilin do të doja që fëmijët e mi të kalonin fundjavat? Martesa është mrekullia që e kthen puthjen nga kënaqësi në detyrë. Pasuria më e mirë e një burri, ose më e keqja, është gruaja e tij. Sa turp që nuk mund të kesh një të dashur, pa tratuar burrin tënd. Martesa, gjendja në të cilën gjendet një grup i përbër nga një zotëri, nga një zonjë dhe dy sklever, dhe gjithsej dy persona. Do të doja të isha si babai im dhe të gjithë para artësit e mi që nuk u martuan kur. Martesa është një ceremoni në të cilën vendoset unaza në gishtin e zonjës dhe unaza në hundën e zotërisë. Martesa është një aleancë midis dy njerëzve, njëri prej të cilëve nuk kujton kur një ditëlindje dhe tjetëri e kujton atë gjithmonë. Ajo që është jashtëzakonisht interesante për martesën, është se të gjithë duan të martohen. Më pëlqen ideja e martesës, sepse është një akt heroizmi. Martesa thjeshton veten dhe ndërlikon ditën. Për një grua që martohet, është një gjë serioze. Megjithatë, të mos martohesh, është edhe më serioze. Nëse du të martohem, dua të jem shumë e martuar. Herën e parë, martohesh për dashuri. Të dytën, për para, dhe të tretën, për shoqëri. Martesa nuk është e gjitha bashkim shpirtëror dhe puthje pasionante. Martesa është gjithashtu tre vakte në ditë, ndarja e punëve të shtëpisë dhe kujtimi
i nxjerrjes së plehrave. Nëse bëni një listë arsyeve që një çift u martua dhe një listë tjetër të të gjitha arsyeve kush duhet të divorcohet, do të shihni që shumë pika janë të përbashkëta. Ku ka martesa pa dashuri, do të ketë dashuri pa martesë. Një grua duhet të jetë një gjeni që të jetë në gjendje të bëjë një burr të mirë. Dy sekrete për të mbajtur gjallë martesën tuaj. Kur e keni gabim pranoje dhe kur ke të drejtë, prishe. Martesa është si dy hije të lidhura së bashku me hijen e një zinxhiri. Martesa nuk është një proces i zgjatjes së jetës së dashurisë, por i balsamosjes së kufomës së saj. Dasma është një darkë që fillon me ëmbëlsirë. Kam vënë re se pas martesës, njerëzit pushojnë së qëni kuriozë. Të gjithë meshkujt janë të ndryshëm, vetëm burrat janë të gjithë të njëjtë. Marto, kjo do t'ishte të mërshme. Gjithmon kam pyetur veten se çfarë mund të bësh me një grua përveç dashurisë. Dasma është një dramë romantike në të cilën protagonisti vdes në aktin e parë. E di, e nisa si pasion dhe mbarova si zakon, si të gjithë burrat. Është shumë e rrezikshme për një martesë që burri të kthehet në shtëpi jashtëzakonisht vonë, por ndonjëherë është shumë e rrezikshme për të që të kthehet në shtëpi jashtëzakonisht herët. Ne duhet të besojmë në martesë siç besojmë në pavdekësinë e shpirtit. Një burr i shurdhër dhe një grua e verbër janë një çift shumë i mirë. Njëri nuk u martua kur, dhe ky ishte ferri i ti. Tjetri u martua, dhe kjo ishte fatkeqësia e ti. Divorci është një lojë e luajtur nga avokatët. Nga të gjitha gjërat serioze, martesa është më qesharakja. Martesa pas një gruaje të mirë është si një portë në një stuhi. Por të martohesh me një grua të keqe është një stuhi në portë. Një martesë e bazuar në dashuri nuk është një lidhje serioze. Nga të gjitha urrejtjet që krijohen në botë, urrejtja e një gruaje për burrin e saj, kur ajo e urren atë, është më e madhja. Nuk ka vetmi më të tmerrshme si vetmia në një martesë të vdekur. Martesa është ajo që u grabit vajzave të qeshurat. Është shumë e çuditshme që lidhjet e martesës
konsiderohen si një fund i lumtur. Zotat i dha njeriut zjarin dhe ai shpiku armën. I dha dashuri dhe ai shpiku martesën. Është vërtet ajo që thonë. Të gjithë burrat e mirë janë të martuar, por është martesa që i bën ata të mirë. Unë u dashurova me dy sy të gjelbër. Gabimi im është se u martova me të gjithë vajzën. Të divorcohesh nga burri sepse nuk e do, është pothuajse, po aq budallallëk sa të martohesh me të sepse e do. Sekreti i një martese të lumtur mbetet sekret. Burrat i nxjerrin ato në bare për dy arsye. Ose nuk kanë një grua në shtëpi për të shkuar, ose e kanë. A e dini si çfarë bëra përpara se të martohesha? Gjithçka që më pëlqente. Detyra më e vështirë në jetën e një vajze është t'i provojë një burri se qëllimi i saj është serioz. Asnjë grua nuk martohet për interesa vetjake. Para se të martohet me një milioner, ajo bie në dashuri me të. Nuk e dija kur se çfarë ishte lumturia, deri sa u martova. Por atëherë ishte tepër vonë. Unë jam martuar dy herë. Dy fatkeqësi. Grua ime parë u largua. E dyta qëndroi. Martohuni gjithmonë herët në mëngjes. Pra, nëse dasma nuk shkon mirë, nuk do ta keni humbur gjithë ditën. Ajo ka qenë martuar aq shumë herë sa ka shenja orizi në fytyrën e saj. Të gjitha gratë duhet të martohen, por jo burrat. Nëse doni të martoheni të bukur, të zgjuar dhe të pasur, duhet të martoheni 3 herë. Ishte martesa perfekte. Ajo nuk e donte dhe ai nuk mundi. Një martesë përbëhet nga dy persona që janë të gatshëm të betojnë se vetëm tjetri gërhet. Një vajzë duhet të martohet për dashuri dhe të vazhdojë të martohet derisa ta gjejë atë. Martesa nuk është as ferr, as parajs. Thjesht është purgatori. Qëllimi im ishte të kisha një burrë dhe 7 fëmijë. Por përfundoi e kundërta. Nëse dikush mund të shihte gra 20 vjet më vonë, nuk do të ishte martuar me to 20 vjet më parë. Zoti ju ruajt nga padrejtësia dhe nga një grua e keqe.